Kryetari i lëvizjes vetëvendosje në Gjilan, Evzadi Sufi, me bashkëpunëtorët e tij, pjesëtar tjerë të kuvendit komunal në Gjilan nga ky subjekt, ka vizituar fshatin Livoqi i Ulët për të parë problemet dhe shqetësimet e banorëve të këtij fshati, të cilët ankohen për gjendjen e lumit në fshat, rrethojat e shkollës fillore dhe rrugën e cila lidh Livoqin e Ulët me Livoqin e Epërm, si dhe shqetësime e tjera. Aziz Azizi nga fshati Livoq thotë se në këtë fshat investimet janë të pakta, aq sa premtohet në përfushata zgjedhore, ndërkohë që problemet infrastrukturore veçsapo rriten vazhdimisht. Po na pikë komunës kërkojmë për shkak të sidomos që lumit rregullohet shtrati dhe të bëhet një park këtu, se është qendra e fshatit për të mirën e qytetarëve. Ai sjell të duhet bëhet kanalizimi të bëhet shtrati. A keni kërku po, për më bëhet kanalizim? Kina kërku, e thonë se do të bëhen investimet që i kanë dhënë për jashtë disa milione dhe do të bëhen një lom diku një më pa oglarës dinë fshat edhe në përgjithësi do të i përfshin edhe fshatat të qytetit. Mi po ja kur do të bëhet atë nuk dimi. Jo, në kërkesë kështu premtime që na kanë bënë që kur bëhet ai projekti me ata më na përfshijnë neve. Kurse kryetari i lëvizjes vetëvendosje në Gjilan, Evzadi Sufi, ka premtuar se këtë çështje do ta ngrisin edhe në kuvendin komunal dhe të intervenojnë që ky problem të zgjidhet sa më shpejt. Duke i pa ankesat e qytetarëve të fshatit Livoq, po edhe të lagjeve të këtij fshati që është pothuajse një paralagje e qytetit, është pak sa absurde që mos më investu në infrastrukturë si që janë rrugët kanalizimi, usilësi, rrëthoja shkollës, rrugët lidhëse me fshatit, edhe pse dhe më thënë është tamam pothuaj se me pak shtëpi është fështirë të avrejt dalimin mes ndarin mes qytetit dhe fshatit Livoq, dhe ne duke i pa këto ankesa, edhe duke i pa që komuna vazhdimisht po thotë se ne jemi në shërbim qytetarë, përshojmë që qëfar shërbimi po qytetarë. Si që tha edhe dhe të rrimë nga fshati këtu, dhe më thënë është janë rritur këto obimit të ndryshme që të rrët vetëm sa e filtrojnë atë pisën që pastaj kundërmon gjatë gjithë verës dhe nuk është intervenu dhe më thënë në hapjen e shtratit të lumbit në ratë parë, pastaj eliminimi ujrave të zeza që të mos derdhen sepse në kanalizim nuk mund të konsiderohet nëse ato derdhen në procka e lumej. Ndryshe, i Sufi me bashkëpunëtorët e tij kanë vizituar edhe shkollën fillore në këtë fshat, si dhe rrugën me dëmtime të theksuara që lidhet me fshatin Livoq i Epërm.